36 vjeçari që vrau me thik bashkëshorten dhe kunatën e tij 2 vite më parë në Ballsh do të qëndrojë në burg për jetë. Gjykata e apelit Vlorë ka lënë në fuqi vendimin e gjykatës së Fierit, duke dënuar me burgim të përjetshëm 36 vjeçarin Gazmend Musta. Ngjarja e rënë ndodhi mbrëmjen e 2 janarit 2019 në banesën e çiftit Musta, në lagjën Peshkurti në Ballsh. Pas një debati të fortë me bashkëshorten e tij për të shkuar tek prindrit e saj në fshatin Drizars të Mallakastrës, Gazmend Musta goditi me thikën e kuzhinës bashkëshorten e tij, 31 vjeçare Gentiana Çaushaj, dhe kunatën 18 vjeçe Milisa Çaushaj, duke u shkaktuar plagë vdekje prurse. Në të njëjtën kohë në banesë ishin edhe fëmijët e mitur të çiftit 37 vjeç. Përpara togave të zeza 36 vjeçari shfaqi pendes dhe shprehu merak për dy fëmijët e tij të mitur. Ai pretendoi se ishte ofenduar nga bashkëshortja dhe se nuk ishte duruar më, çka rëndoi gjendjen e tij psikologjike duke e çuar deri në kryerjen e krimit të dy fisht. Gazmend Musta u akuzuar për vrasje për shkak të marrëdhënieve familjare në dy raste, vepër penale për të cilën parashikohet dënimi me burgim të përjetshëm.